Mirëmbrëma, të nderuar teleshikues nga edicioni informativ i orës 20 këtu në Klan Plus, ju njohim fillimisht me titujt kryesor të lajmeve. Kryeministri Rama deklaroi se vendosja e pagesës për rrugët është e detyrueshme pasi qeveria nuk i mirëmban dot, por kreu i opozitës thanë se shqiptarët që përdorin rrugët paguajnë një herë përmes taksës së qarkullimit. Edhe kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj deklarohet kundër taksës për në rrugën e kombit. Ai tha se ajo është me standarde të ulta sigurie. I kërkon Ramos përfundimin e saj e pastaj të nis diskutimi për ta bërë me pagesë. Ka ende çështje të pasgjidhura mes Shqipërisë dhe Greqisë. Ministri Ditmir Bushati nuk jep detaje, por deklaron se pret që të ketë progres. Ai diskutoi 3 orë kokë më kokë me ministrin e jashtëm grek Nikos Kocias. UEFA i jep goditje të rënd Skënderbeut, ekipi korçar përjashtohet për 10 vjet nga veprimtaritë europiane, si dhe është gjobitur me vlerën 1 milion euro për trukimin e ndeshjeve. Presidenti Takaj deklaron se vendimi do të apelohet pasi nuk ka fakte. Arrestohen në Kosovë 6 drejtues të shkollave turke që konsiderohen si mbështetës të klerikut Fethullah Gülen. Deportohen menjëherë drejt Turqisë. Policia e justifikon vendimin me argumentin se u ka skaduar leja e qëndrimit. Moska hidhet në kundërsul. Ministri i jashtëm Sergej Lavrov deklaron se nëse nuk faktohet që Rusia ka dorë në ilmimin e agjendit, ky krim mund të jetë kryer nga shërbimet sekrete britanike. Ju njohim tani më gjerësisht me materialet e përgatitura të nderuar teleshikues. Pagesa për mirëmbajtjen e rrugëve ka marrë të gjithë vëmendjen e deputetëve në seancën e sotme plenar. Kryeministri Rama deklaroi se vendosja e taksës është e detyrueshme pasi qeveria nuk i mirëmban dot. Por kreu i opozitës tha se shqiptarët që përdorin rrugët paguajnë një herë përmes taksës së qarkullimit. Vendosja e taksës nga 5 deri në 22 euro për automjetet që përdorin rrugën e kombit ka sjellë përplasjen e radhës në parlament mes kryeministrit Rama dhe kreut të opozitës Lulzim Basha. Rama e ka konsideruar tarifën për dorëruesit dhe jo taks, pagesën që u kërkohet drejtuesve të mjeteve për çdo kalim në rrugën e kombit. Sipas Ramës, pagesa për mirëmbajtjen e rrugëve është e domosdoshme pasi qeveria nuk e përballon dot koston. Kosto e totale është 160 milion euro. Nëse ka një profesor këtu që gjen ndonjë formul tjetër që 160 milion euro për të garantuar siguri, lëvizshmëri normale, pavarësisht temperaturave, pavarësisht rreshjeve, pavarësisht borës, pa këtë rrugë, por në një rrugë tjetër, hajde na i tregoni. Ndërkohë Basha përmendi faktin se shqiptarët mirëmbajtjen e rrugëve e paguajnë një herë nëpërmjet taksës së qarkullimit, e cila sipas tij është rritur 2 herë gjatë qeverisë së Edi Ramës. Taksa e qarkullimit merret me qëllim kryesor mirëmbajtjen e rrjetit rrugor. Çfarë tha i papërgjegjshmi? Në botë për mirëmbajtjen paguajnë ose taksa paguesit ose përdoruesit. Po na thuaj pak, olla pa qeni batutave, me këtë sistem që ke shpikur tani, pse paguajnë edhe taksa paguesit, edhe përdoruesit, pse vazhdon t'ju marrë shqiptarve 240 lek për litër karburanti dhe pastaj ju vendos edhe tarif për rrugët në cilat udhtojnë. Kryeministri nuk ka lënë pa përmendur as akuzat ndaj Bashës për abuzime sipas tij me ndërtimin e kësaj rruge. E dim dhe historinë, i dim dhe të pandeurit që janë dhe këtu në sallë. Kjo rrugë është një rrugë e pa përfunduar. Është një rrugë e bërë pa studimet e nevojshme gjeologjike. Sa për atë që the, edhe 1000 herë po të jepej mundësia, 1000 herë do ta bëja me krenari atë që kanë bërë për rrugën e kombit. Ke 5 vjet që jenë qeveri, nuk e nxjerr një fakt vetëm për shpifjet dhe baltën që vjell tash 10 vjet. Pas debatit mes Ramës dhe Bashës, ish kryeministri Berisha e cilësoi taksën si akt kundër kombit dhe një nxitje për kundërvënien ndaj gjysmës së kombit kundër gjysmës tjetër. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj e konsideron të lartë dhe të tepruar taksën e vendosur për në rrugën e kombit. Ai i kërkoi homologut të tij Rama të mbyll fillimisht punimet për aksin që lidh dy shtetet shqiptare.
Vendosja e taksës prej 10 eurosh vajtjeardhje për çdo automjet të qytetarëve që përdorin rrugën e Kombit ka sjellë reagimin e kryeministit Haradinaj, që e konsideron shumën e vendosur të tepruar dhe gjendjen e kësaj rruge në kushte të tmerrshme. Sipas Haradinaj, qeveria Rama duhet ta rregullojë rrugën e nisur në kohën e Sali Berishës ende të papërfunduar siç duhet. Ta kryjnë atë autorrugë se ka mbet keq shumë. Si hundajtën si të kalesh prej Morine e deri diku te tuneli është tmerr. E pa krymen, 3-4 vena, ato ura, ato ka denivellizime të këqija, është e rrezikshme. Kryeministri Berisha pa të avancu rrugën e pa të pru deri në shkallë, edhe mendoj se ka bërë punë shumë të madhe. Tani mendoj se është e Edit, është mandati i dytë i tij që ta përfundon këtë rrugë. Haradinaj thekson se taksa prek më së shumti kosovarët, që për shkak të mos përfundimit të rrugës humbin me amortizim makine dhe kohë. Jo vetëm qytetarët e thjeshtë, por edhe tregtarët nga Kosova protestuan në Morin kundër taksës, që për makinat e tonazhit të rënd parashikohet rreth 22 euro për një kalim në rrugën e Kombit të ndarë. Ndërsa diskutohet çështja e pagesës në rrugën e Kombit, kryeministri Rama dhe kreu i opozitës Lulzim Basha janë përfshirë edhe në debate lidhur me ndikimin rus. Demokratët janë hedhur në kundër sulm për sa i përket çështjes ruse, teksa ironizoi nga kryeministri Rama se me rusët që sponsorizuan kontratat e lobimit në SBA e kishin lidhur njerëz që kërkonin fundin e tij politik. Lulzim Basha akuzoi një ndër ministrat e kabinetit Rama se të përfshirë në kërcënime biznesmenësh për llogari të lobeve ruse. Mos e thirr më shpejt fatin tënd, që e ke shkruar vetë. E ke shkruar pa u konsultuar as me partinë tënde. E lëre më me mua, se po të ishe konsultuar me mua, do të kisha thënë zgjedhjet do t'i humbësh, mos merr para nga rusët, sepse na duhesh për rrugë gjatë. Po me sa duket, ja ka shkurtuar rrugën vetes, pikërisht sepse për ty 7/7 bëj 42. Nëse prokuroria nuk do të ishte e kontrolluar nga ty, sot duhet kishte hapur hetimin për një ministrin tënd që kërkoset aty, i cili ka nisur bandit në emër të Juremexit dhe të Rusisë, një investitori shqiptaro-amerikan. Dhe unë i bëj thirrje prokurorisë nis hetimin. Madje për kreun demokrat, një komision parlamentar duhet të hetojë lidhjet e tij dhe të bashkëshortes së kryeministrit Linda Rama me financimet ruse. Hajde të hetojmë pak. Dhe gjeti 1 cent apo një kontakt Partisë Demokratike, direkt apo indirekt në oligarkët rusë, sikundër të bëj thirrje të bësh transparencën sepse Abi Bank ku shërben bashkëshortja jote, po blen banka pa fund në Tiranë, ndërkohë që fondet kryesore vinë nga fondi rus me 540 milion euro privatizime në Rusi, drejt për drejt nga Kremlini. Nuk i ikën dot kësaj duke thënë hajde bëjmë një komision parlamentar dhe të hetojmë Abi Bank. Investimin më të madh amerikan në Shqipëri. Për kontratën e lobimit me Binjata Trade, ka dëshmuar në prokurori dhe financieri i Partisë Demokratike Ilir Dervishi, i cili mësohet të ketë mohuar njohjen me pronarët rusë të kësaj kompanie. Disa çështje mbajnë ende pezull negociatat mes Shqipërisë dhe Greqisë. Ministri Ditmir Bushati nuk dha detaje se cilat janë ato, por shpreson të ketë progres. Ai priti sot në zyrën e tij për rreth 3 orë homologun e tij grek Nikos Kocias. Nikos Kocias, ministri i jashtëm grek, vizitoi Tiranën jo vetëm për çështjet e mbetura pezull, por edhe për të koordinuar detajet e vizitës së kryeministrit Tsipras në vendin tonë. Vizitë që sipas mediave helene u shtyp për shkak të vështirësisë së negociatave për detin. Punojmë edhe për takimin e nivelit lartë, pra për takimin e 2 kryeministrave. Para takimit 3 orësh kokë me kokë me homologun grek, Bushati sqaroi se këtë të njëjtë do të përcaktohet dhe agenda e grupeve negociatore për detin, të cilët po punojnë veçmas për koordinata detare. Presidenti i Republikës ka lëshuar autorizimin, unë kam firmosur plot fuqishmërinë për ekipin negociator i cili është duke punuar dhe besoj se do të bijem dakord me homologun grek edhe për datat e takime dhe për kalendarin se si do të operojë grupi punës. Vizita e shkurtër e Kocias në Tiranë vjen 2 javë pasi presidenti Meta i firmosi plotfuqishmërinë ministrit të jashtëm për të negociuar për detin. Por kryetari i Partisë së Grekëve në Shqipëri, Vangel Dule, tha se Shqipëria mund të dështojë bisedimet në minutën e fundit. Jemi mësuar shpeshherë edhe me surpriza negative, por aq kohë sa kemi një qeveri në vendin tonë e cila nuk punon me një vizion dhe me një strategji,
po e cila është vazhdimisht duke improvizuar si në politikën e brendshme, ashtu dhe në atë të jashtme. Urojmë që në këtë rast të kemi një përjashtim. Ky është raundi i tretë i bisedimeve për detin dhe ligjin e luftës mes dy ministrave të jashtëm. Pas Tiranës, Kocias do takojë në Vjenë homologun Maqedonas Dimitrov. Ndërkaq kryeministri grek Aleksis Tsipras është pritur me protesta në një konferencë që u mbajt në Selanik ku diskutuar çështja e emrit me Maqedoninë, ai tha se po kërkohet një zgjidhje e qëndrueshme. Është pritur me protesta të dhunshme në Selanik kryeministri Aleksis Tsipras. Dhjetra të plagosur dhe automjetet të policisë greke të shkatruara në një betejë të dhunshme kundër përdorimit të emrit Maqedoni në bisedimet me Shkupin. Dhe Tsipras ka synuar të ulë tonet duke folur për një zgjidhje të qëndrueshme për mosmarrëveshjet me vendin fqinj. Και θέλω να σημειώσω ότι μας εξέπληξε ακόμα και εμάς. Maqedonia Qendrore dhe Selaniku në veçanti që dëshirojnë të jenë në qendër të rritjes, vetëm shohin përfitime nga zgjidhja e mosmarrëveshjes son me fqinjët verior. Ne jemi duke negociuar me një ndjenjë të përgjegjësisë kombëtare, me qëllim arritjen e një zgjidhje që do të sigurojë historinë dhe trashëgimin ton dhe njëkohësisht do të anulojë çdo irredentizëm nga ana tjetër. Këto deklarata të Tsipras në konferencën rajonale të Selanikut i paraprin negociatave që zhvillohen në Vjenë gjatë 2 ditëve në vijim mes dy ministrave të jashtëm Kocias Dimitrov me ndërmjetësin e OKB-n Metju Nimic. Pala greke këmbgul që ish Republika Jugoslave e Maqedonisë të rishikoi kushtetutën për të hequr çdo pretendim irredentist ndaj krajinës veriore greke të Maqedonisë me qendër Selanikun. Shkupi nuk ka treguar shenja për të hequr dorë nga kërkesa për njohjen e identitetit dhe gjuhës maqedonase të shtetit, gjë që Greqia nuk e pranon. Thelbi i kompromisit, sipas ministrit të jashtëm Maqedonas Dimitrov, varet nga gjetja një emri më kualifikues gjeografik, i cili do të dallojë Maqedoninë nga Maqedonia greke dhe pranimi nga ana e Greqisë se fqinjet e saj janë maqedonas që flasin gjuhën maqedonase. Kocias ka deklaruar përpara takimit në Vjenë se Greqia ka një histori të gjatë dhe të lavdishme dhe nuk duhet të friksohet nga arritja e një kompromisi me një shtet të vogël që ende nuk e ka gjetur identitetin e tij. Autoritetet italiane marrin nën kontroll luftën kundër kanabisit në vendin tonë. Nis monitorimi nga ajri për parcelat e drogës. Për herë të parë ky operacion do të drejtohet nga përfaqësues të policisë së shtetit fqinj. Lufta kundër kanabisit në vendin tonë do të drejtohet nga autoritetet italiane përmes projektit Sankas. Drejtori i shërbimit të bashkëpunimit ndërkombëtar në policinë italiane, generali Paolo Dambolo, u shpreh bindur për rezultatet pozitive që do të arrihen përmes monitorimit, parandalimit dhe goditjes së kultivimit të kanabisit. Ky projekt është i ndryshëm për sa i përket financimit të fushatave të kryera më përpara, për faktin se financohet një pjesë nga Bashkimi Evropian. Brukseli ka dhënë përgjegjësinë e drejtimit të këtij projekti palës italiane. Jam i bindur që nga ky projekt do të ketë rezultate pozitive. Drejtori i policisë së shtetit Ardi Veliu tha se këtë vit do të ketë shtim të fluturimeve. Rritja e orëve të fluturimit për këtë vit është llogaritur të jetë 30% më shumë se vitin e kaluar. Policia shqiptare ka tashmë hartën digjitale të sipërfaqeve të tokave, pyjeve dhe kullotave, ku janë kultivuar bimë narkotike. Pjesa më e rëndësishme e këtij projekti është ngritja e ekipeve të përbashkëta hetimore për hetimin e trafikantëve me policinë italiane dhe ato europiane, për të bërë të mundur finalizimin e çështjeve duke identifikuar rastetet kriminale dhe sekuestrimin e tyre. Projekti nxit gjithashtu edhe qytetarët që të raportojnë në aplikacionin Komisariatit Digjital. Gjykata e krimeve të rënda ka shpallur mos kompetencën për vazhdimin e gjykimit për Fadil Kasemin, autori i vrasjes së ish bashkëshortes gjyqtare Fildeza Afizi, do të gjykohet nga Gjykata e Tiranës. Vepra penale për të cilën akuzohet Kasemi në zbatim të vendimit të Gjykatës së lartë nuk është më kompetencë e krimeve të rënda. Një ditë më parë kjo gjykatë shpalli mos kompetencë edhe për gjykimin e çështjes së sekuestrimit të 613 kg kokainë në Maminas. 13 vjeçarja nga fusharësi nuk vdiq prej fruthit, por nga gripi. Ky është konfirmimi që dha kreu i drejtorisë së shëndetit publik në Puk, Gjelosh Kasa. Pas analizave që janë bërë viktimës, ka rezultuar se ajo ka qenë vaksinuar kundër fruthit dhe se shkak për vdekjen është bërë vonesa dhe mjekimi i vonuar për gjendjen gripale në të cilën ajo ndodhej.
Banesa ishte izoluar prej ditësh nga bora, çka ka bërë që 13 vjeçara të mjekohej në kushte shtëpie. Ndërkohë situata paraqitet normale edhe për familjarët e tjerë të saj, të cilët dyshohej se ishin të prekur nga epidemia e fruthit. Gara për të marrë sa më shumë pasagjerë në stacione informale kanë shkaktuar një aksident në rrugën Tiranë-Durrës. 2 furgon u përplasën me njëri tjetrin dhe me një trailer duke shkaktuar plagosin e 2 vajzave 19 vjeçare. Pranë mbi kalimit të Suktit ishin të paktën 10 persona dhe drejtuesit e 2 furgonëve janë vënë në garë për t'i marrë dhe përpasoj ndodhi aksidenti. Policia vuri në pranga të 2 shoferët. Jo pak herë ndalimi i mjeteve në stacione informale ka shkaktuar edhe viktima, siç ishte rasti fatal në malin e Robit, ku u përplasën për vdekje nusja me vjerrin. Arrestohen në Kosovë 6 drejtues të shkollave turke që konsiderohen si mbështetës të klerikut Gülen. Ata janë depërtuar menjëherë drejt Turqisë. Policia e justifikon vendimin me argumentin se u ka skaduar leja e qëndrimit. Depërtohen për në Turqi 6 shtetas turq, 5 drejtues të institucioneve arsimore turke në Kosovë dhe një doktor. Ata u arrestuan mëngjesin e sotëm në Prishtinë si mbështetës të Fethullah Gülen dhe organizatës FETO që Ankaraja zyrtare akuzon si terroriste. Mustafa Erdem, Yusuf Karabina, Kahraman Demirez, Gjihan Özkan dhe Hasan Gynakan, drejtues të institucioneve shkollore turke në Kosovë, ndonse kishin qenë të pajisur me leje qëndrimi nga autoritetet, janë dëbuar nga vendi. Këta persona u prangosën në ambientet e kolegjit turk Mehmet Akif, gjatë një operacioni të forcave të policisë kosovare. Agjencia e lajmeve Aktif Haber shkruan se këta mësues kanë dhënë mësim më parë edhe në institucionet shkollore turke në Shqipëri. Në prangara edhe doktori Osman Karakaja, i cili kishte vetëm pak kohë që kishte ikur nga Turqia dhe ishte vendosur në Kosovë. Türkiye, Kosova'dır, Kosova Türkiye'dir. Kosova bëhet kështu vendi i parë në Ballkan që zbaton kërkesën e presidentit turk Recep Tayyip Erdogan për të ekstraduar të gjithë mbështetësit e Gülen. Presidenti turk diçka të tillë ka kërkuar të gjitha vendeve ku ushtrojnë aktivitetin shkollat e klerikut, përfshirë edhe Shqipërinë. Autoritetet tona deri më tani nuk kanë marrë një vendim të ngjashëm me atë të Kosovës. UEFA fundos Skënderbeun, ekipi goçar përjashtohet për 10 vjet nga veprimtaritë europiane, si dhe është gjobitur me vlerën 1 milion euro për trukimin e ndeshjeve. UEFA merr vendimin. Skënderbeu përjashtohet për 10 vjet nga të gjitha aktivitetet sportive në Europë. Komisioni i disiplinës është bindur pas kërkesës së 2 inspektorëve që akuzojnë ekipin goçar për trukim ndeshjesh. Gjithashtu, klubi duhet të paguajë një gjop për 1 milion eurosh. Vendimi prej 23 faqesh është marrë që më 21 mars, kur edhe u mbajt seanca dëgjimore me klubin koçar në zyrat e UEFA-s në Nyon. Skënderbeu akuzohet për trukime të ndeshjeve si në Superligën shqiptare, por edhe në ndeshjet për Champions League e Europa League. Ekipi do të dërgojë vendimin në Komisionin e Apelit të UEFA-s e më pas në gjykatën e arbitrazhit sportiv në Lozan. Menjëherë pasi është njohur me përjashtimin presidenti i klubit Ardian Takaj, ka deklaruar se do t'i shkohet deri në fund kësaj çështje, ndërkohë që e cilësoi dënimin të pabazuar në fakte. Kujtojmë që 2 inspektorë që kërkuan dënimin e Skënderbeut u kërcënuan me vdekje. Klubi koçar deklaroi se nuk kishte lidhje me këtë kërcënim. Zyrtarisht, Arena Kombëtare është një nga impiantet kandidate për të pritur finalen e Superkupës së Evropës për vitin 2020. Edhe pse pa përfunduar akoma punimet, Federata Shqiptare e Futbollit njoftoi se ka hedhur zyrtarisht kandidaturën për organizimin e këtij aktiviteti të rëndësishëm sportiv. Në njoftim thuhet se grupi i punës pas përfundimit të dosjes së plotë të dokumentacionit ka mbyllur të gjithë procedurën e aplikimit. Kjo është një tjetër përpjekje pas asaj të finales së 2019-s që nuk mori miratimin e UEFA-s. Vendimi për stadiumin e përzgjedhur pritet të merret nga Komiteti Ekzekutiv i këtij institucioni në maj të këtij viti. Alban Bushi e justifikon humbjen e radhës së shpresave me mungesat e shumta në ekip dhe gjendjen jo të mirë të futbollistëve. Megjithatë, ai deklaron se objektivi i tij mbetet të përgatisë lojtar për kombëtaren. 2 humbje të radhës i përballë Slovakisë bën që kombëtarja U21 të dalë nga objektivi, që ishte vendi i dytë në grup. Trajneri Alban Bushi ja faturoi këto 2 humbje mungesave të shumta dhe gjendjes së të mirë fizike të futbollistëve. Duke parë dhe lojtarët që nuk kanë minuta shumë këmbë, duke pas mos kishin fare alternativa, përsëri kemi bërë gabime amatoreske dhe individuale në repartin e mbrojtjes. Për lojën që kemi zhvilluar, mendoj
Nga një vit e gjysmë që unë jam trajneri i ekipit kombëtar Shpresa, mendoj që kemi marrë atë çka ne kërkojmë. Megjithatë, sipas Bushit, kombëtarja e Shpresave ka dalë të formojë lojtar të gatshëm për kombëtaren A. Mendojmë që kemi një grup mirë këtë radhë datin 98. Datin 98 është datinë shumë e mirë mendojmë për Shqipërinë dhe për edicionin tjetër për Shpresat. Objektivi është gjithmonë kombëtarja A, po morë rezultat mirë ke Edicioni. Nuk morë sa më shumë lojtarë që kosh lart. Aktualisht Kuqezi ndodhen në vendin e parafundit në grupin e dytë kualifikues dhe ndeshjet e radhës do të jenë përballë Spanjës dhe Estonisë. Moska e hidhet në kundër sulministri i jashtëm Lavrov deklaron se nëse nuk faktohet që Rusia ka dorë në helmimin e agentit, ky krim mund të jetë kryer nga shërbimet sekrete britanike. Moska deklaron se çështja Skripal është një atentat ndaj jetës së qytetarëve rusë dhe një provokim i jashtëzakonshëm politik. Ministri i jashtëm Sergej Lavrov në një komunikim për mediat thekson se në analizimin e të gjitha rrethanave duket se autoritetet e Londrës nuk kanë as pak interes për të qartësuar dhe zbardhur motivet e vërteta dhe identifikimin e ekzekutuesve të helmimit të agentit Skripal. Sipas Kremlinit, pas kësaj ngjarjeje mund të fshihet implikimi i shërbimeve sekrete britanike dhe nëse nuk vërtetohet e kundërta, do të konsiderohet atentat ndaj rusëve. Reagimi vjen pas njoftimit nga autoritetet britanike se helmimi i agentit dhe vajzës së tij ka ndodhur nëpërmjet derës së banesës së tyre. Hetuesit kanë gjetur gjurmë të gazit nervim pikërisht në dorezën e derës dhe jo në valixhen e vajzës, siç u hipotezua në fillim të ngjarjes. Aktualisht Moska nuk ka reaguar me kundërmasa pas dëbimit të diplomatëve të saj nga 26 vende të botës, aleat me Britaninë në këtë çështje, por vijon të bëjë të ditur se është në pritje të përfundimit të hetimeve. Ndërkohë, bëhet e ditur se ka dalë nga gjendja kritike vajza e agentit Julia, e cila ka një përmirësim të dukshëm shëndetësor dhe është jashtë rrezikut për jetën. Evropa është në alarm nga frika e sulmeve terroriste gjatë festës së Pashkëve. Në Serbi u evakua parlamenti nga një alarm për bombë, ndërsa në Itali është shkatruar një celul terroriste. Parlamenti i Serbisë është evakuuar pas një alarmi për bombë. Një person para ndërtesës së parlamentit të Serbisë është parë me një bombë në dorë dhe ka kërcënuar se do ta shpërthejë atë. Policia ka ndërhyrë më një herë dhe ka vënë në pranga autorin. Ndërkësh në Kosovë, ambasada amerikane në Prishtinë ka paralajmëruar shtetasit e saj për rrezik të shtuar të sulmeve terroriste në Kosovë gjatë Pashkëve katolike dhe ortodoksa. E gjithë Europa është në alarm nga rreziku i sulmeve terroriste në prag të Pashkëve. Për këtë arsye janë shtuar masat e sigurisë në disa shtete. Kështu në Itali janë vënë në pranga 5 anëtarë të një celule të Shtetit Islamik, pjesës së cilës ka qenë edhe Anis Amri, autori i masakrës së dhjetorit 2016 në Berlin, që u vra më pas nga policia. Sipas autoriteteve italiane, ky grup u përgatitej për goditje paralele në disa qytete. Të akuzuarit janë 4 shtetas tunizian që kanë hyrë në Itali si refugjat dhe një palestinez. Ata u ndaluan gjatë një operacioni që u realizua një herësh në disa qytete si Rom, Napoli dhe Caserta. Edhe në Francë u shmang një sulm terrorist. Autoritetet vunë në pranga një person i cili tentoi të godas 2 ushtarë që po kryenin stërvitje. Kjo ngjarje vjen vetëm pak ditë pasi një terrorist vrau 4 persona në qytetin jugor të Trebës. Mes viktimave ishte edhe polici Arnaut Beltram. Ajo konsiderua hero pasi u vetë ofrua që të shkëmbehej me pengjet. Një vit para se të zyrtarizohet dalja nga Bashkimi Evropian, Theresa May premton të ardhme të ndritur për britanikët, ndërsa Tony Blair ende nuk i ka humbur shpresat për të ndalur Brexit. Kryeministra e Britanisë së Madhe Theresa May është zotuar se do ta mbajë vendin e saj të fortë dhe të bashkuar, edhe pas daljes së tij nga Bashkimi Evropian. Ky premtim vjen përgjatë takimeve në Angli, Skoci, Wales e Irlandën e Veriut dhe një vit përpara Brexit. Britania duhet të largohet nga Bashkimi Evropian më 29 mars të vitit 2019 duke i shkëputur lidhjet që i ndihmuan të përcaktojnë identitetin e saj kombëtar, ligjet dhe shtrirjen ndërkombëtare, gjatë viteve të bashkëpunimit me fshinjët evropian. Jam e vendosur që ardhmja jonë të jetë e ndritshme, tha May. Për këtë deklaratë ish kryeministri Tony Blair reagoi duke theksuar se ende shpreson që Brexit mund të ndalet sa nuk është shumë vonë. Ekonomia e 6 më e madhe në botë ka vendosur të dalë nga Bashkimi Evropian në një referendum të mbajtur në vitin 2016. Kanë mbetur vetëm edhe disa muaj kohë për arritjen e një marrëveshjeje mbi marrëdhëniet e ardhshme midis Britanisë dhe Bashkimit Evropian. Fundjava sjell në skenën e teatrit eksperimental komedinë e William Shakespeare shumë zhurmë për asgjë. Mesazhi i kohës kur u shkrua vepra mbetet gjithnjë aktual, përkushtojeni dashurisë dhe besnikërisë.
Vepra që i kushtohet familjes shumë zhurmë për asgjë e shkrimtarit të madh William Shakespeare do të ngjitet këtë fundjavë në skenën e teatrit kombëtar eksperimental Kujtim spa i vogli. Tema është e përjetshme. Mashkulli ka nevojë për femrën dhe anasjelltas. Por mesazhi i Shakespeare është se triumfi i qenies njerëzore arrihet kur i besojmë inteligjencës, fantazisë, lirisë së mendimit praktik. Regjisori italian i shfaqjes shpreh se kjo është një temë shumë aktuale dhe se dashuria ju mëson të rinjve fisnikërinë dhe besnikërinë, çka sjell ndryshimin e perceptimit të tyre mbi marrëdhënien burr-grua. È una commedia che parla del conflitto tra uomini. Jam shumë i kënaqur që punoj me këtë skuadër, një komedi që flet për konfliktin midis burrave dhe grave dhe diferenca me tragjedinë është shumë e ngushtë. Në këtë ngjarje triumfon gjithmonë dashuria për jetën, kjo fal dialogut mes njerëzve. Aktorët shprehen se nëpërmjet kësaj vepre duan të tregojnë se njerëzit mund të bëjnë gjithçka kur kanë mundësinë e sidomos lirinë dhe imagjinatën. Vendosja e limiteve shkakton mbyllje në vetvete. Personazhet pësojnë dhe bien në atë vetriparimin dhe në atë happy ending dhe atë pishmallëkun le të themi për gjithçka që kanë krijuar. Jam shumë e lumtur që kam këtë personazh që përfaqësoj këto femrat që duan të jenë të lira, por që e bëjnë këto me humor, jo vetëm me kokë fortësisë. Kjo përballje e fortë mes dy gjinive ku në minorancë janë gratë do të ngjitet në skenë mbrëmjen e 31 marsit. Konsumimi i mishit të balenave mund të shkaktojë probleme mendore. Ky ushqim përdoret kryesisht nga vendet e Evropës Veriore. Mishi i balenave përmban sasi të lartë merkuri dhe një sër substancash të tjera toksike. Kush ushqehet me mishin e tyre vuan nga një ulje e ndjeshme e kapacitetit mendor, një koeficient të ulët të inteligjencës dhe një rrezik të shtuar për të prekur nga sëmundja e Parkinson. Ky është rezultanti i studimeve 5 vjeçare të Mike Day, një regjisor i ri skocez, i cili me një buxhet shumë të ulët ka realizuar një dokumentar mbi gjigantët e detit dhe masakrimin e tyre në ishujt Faroe, i cili transmetohet sot për herë të parë në Mbretërinë e Bashkuar. Gjatë qëndrimit në ishujt e Danimarkës, ku për traditë vriten në mënyrë barbare balenat, të cilat shërbejnë si ushqim për banorët, ai ka zbuluar dhe jep një argument të fortë për të shpëtuar ato, jo vetëm nga gjahtarët, por edhe nga ndotja. Dokumentari Ishulli dhe balenat pritet të ketë një eon të madhe ndërkombëtare për shpëtimin e species dhe ndaljen e vrasjes dhe konsumit të tyre. Një studim 10 vjeçar ka zbuluar se dita mesdhetare është më e mira për të ngadalësuar plakjen dhe mbrojtur shëndetin. Regjimi ushqimor mesdhetar ngadalëson edhe plakjen e ADN-s. Rezultati mbërrin pas studimeve 10 vjeçare të një grupi shkencëtarësh anglez të cilët kanë monitoruar me imtësi gjatë kësaj kohe shëndetin e 5.000 personave. Kërkuesit theksojnë se dita mesdhetare ndihmon në rigjenerim të mirë qelizor, duke ngadalësuar pikërisht plakjen e kromozomeve dhe duke mbrojtur kështu ADN-n nga sëmundje të ndryshme. Regjimi mesdhetar ka një piramidë ushqimore me sasitë e duhura të zarzavateve, frutave, karbohidrateve dhe proteinave që trupi duhet të marrë në mënyrë të shëndetshme dhe të ekuilibruar, por baza është gjithnjë rëndësia e ujit për të pasur hidratim sa më të mirë. Njihuni tani me një 95 vjeçar i cili është lojtari më i vjetër i hokejt në akull dhe nuk ka ndërmend të braktisë pasionin e tij. Shumë njerëz thonë se për të ndjekur një pasion nuk ka rëndësi mosha. E njëjta gjë vlen dhe për sportet. Ky njeri është lojtari më i vjetër në botë i hokejt në akull. Mark Sertic është plot 95 vjeç dhe ka lindur në Minnesota të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ai ka nisur të luajë hokej në akull që në vitin 1931 dhe që atëherë nuk është ndarë nga pista. Mark shprehet se çdo ditë zgjohet në orën 6 të mëngjesit dhe bën ushtrime gjimnastikore e më pas ushtrohet në pistën e akullit. 95 vjeçari tregon se vitet që ka mbi shpinë nuk e ndalojnë të ndjekë sportin e tij të preferuar. Sipas Mark, të merresh me sportin në një moshë të tillë është një mënyrë shumë e mirë për të ruajtur kontaktet me brezin e ri. Nderuar teleshikues, përfundon këtu ky edicion lajmesh. Faleminderit që na ndoqët. Bashkë më takofshim.